Këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë ditën e gjykimit, që Perëndia do t'u bëjë të gjithë njerëzve të gjithë brezave. Sot gjithashtu është dita kur besimtarët ndërpresin konsumin e mishit me rastin e fillimit të kreshmës. Për këtë arsye quhet diela e të lidhurit të mishit. Gjykimi i gjinisë njerëzore është një akt dashurie dhe drejtësie i Perëndisë. Të gjithë besimtarët ftohen të fillojnë periudhën e kreshmës së madhe, duke u drejtësuar dhe duke u përgatitur shpirtërisht për kremtimin e Pashkës së madhe. Besimtarët e mbështesin këtë përpjekje shpirtërore në drejtësinë, në dashurinë dhe në hirin e Perëndisë. Pjesa e Ungjillit që lexohet sot në kishë tregon se kur të bëhet gjyqi i fundit i njerëzimit, Zoti do t'i vendosë të drejtët në të djathën e tij, në parajsë, ndërsa mëkatarët në të majtën e tij, në dënim të përjetshëm. Kjo ndarje do të kryhet duke patur si kriter ndërgjegjen e njerëzve. Gjithashtu Ungjilli i sotëm thekson rëndësinë që ka qenia njerëzore duke hequr çdo barrierë race, gjuhe, kombi, besimi fetar apo statusi social. Të gjithë njerëzit e të gjitha epokave do të paraqiten si të barabartë para gjyqit të Perëndisë. Mesazhi kryesor që transmeton kjo ditë e shenjtë është dashuria reale, praktike dhe pa interes për të gjithë njerëzit pa dallim. Çdo të mirë që u bëni njerëzve, ma keni bërë mua, thot Zoti. Kështu kjo e diel tregon se drejtësia nuk është kryerja e disa veprimeve të quajtura të drejta, duke zbatuar disa ligje, por duke dëgjuar dhe zbatuar porositë e Perëndisë, duke besuar në dashurinë e Tij dhe mbi të gjitha duke jetuar me shembullin dhe shejtërinë e Tij, pra duke jetuar në marrëdhënie me njerëzit dhe me Perëndinë.